Ashtu siç dhe ishte paralajmëruar lideri historik I së djathës shqiptare, Sali Berisha ka qenë mbrëmjen e të mërkurës në qytetin e Durrësit. Sali Berisha është pritur nga mbështetës të shumë të jashtëmjediseve të Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu, duke zhvilluar kështu takimin e katërt me demokratët në rrethe, të cilin I ka quajtur Foltoria. Për shkak të mungesës së vendeve në mjediset e Pallatit të Kulturës, të shumtë kanë qenë mbështetësit, të cilët kanë qëndruar jashtë në pritje për të takuar Berishën. Sali Berisha e nisi fjalën e tij me demokratët e Durrësit me një ndjes për të gjithë demokratët për mos reagimin e tij ndaj të gjitha shkeljeve statutore të bëra nga kryetari aktual I partisë Lulzim Basha. Unë vazh dorëheqje dhe nuk bëra gabim. Gabimi im qëndron se unë u tregova I heshtur ndaj shkelmimit të normave, të parimeve të kësaj partie. Është e vërtet që I kërkova Lulzim Bash të jap dorëheqjen pas zgjedhjeve të 2017-s, por problemi është se nuk nisa procesin. Për Sali Berishën, Basha është totalisht I kapur nga Rama dhe se ai thjesht po zbaton urdhrat e tij. Të bëhemi ne shtojtë e Edi Rams, e njeriu të rekordeve më të zeza, I cilin mendësinë e tij atrore mori përsipër duke marrë peng kryetarin t'i fusë thiken me të tmerrshme pluralizmit politik në Shqipëri. Themeluesi Partisë Demokratike ju drejtua demokratëve të Durrësit që të largojnë kryetarin e mbar peng, siç e quajti ai Bashën, dhe të kthehen tek idealet e kësaj partijes. Qofse ti spyr për ligjin, për forumet, për antarësinë, ti automatikisht nuk je më kryetari kësaj force politike. Ne duam kuvendin, bashkohemi me të gjithë demokratët që themeluan këtë parti dhe përmbysën komunizmin, se vetëm të tillë ne vim të sigurt në pushtet. Berisha u shpreh me tone të ashpra dhe për mënyrën se si po qeveris kryeministri aktual Edi Rama. Pse merr një peng dhe kujton ti do marrësh peng pluralizmin? Unë paralajmëroj Edi Ramën. Mos luaj me fatet e pluralizmit në Shqipëri, se do të të pres fati pa arzve të tu. Berisha paralajmëroi nga ana tjetër mbledhjen e kuvendit të Partisë Demokratike si e vetmja alternativë që ka sot e djathta shqiptare. Kur një kryetar nuk mund të grabis pushtetin e forumeve që ju kini votuar, momentin e parë që aja bën atë, automatikisht nuk është më kryetar. Në këtë takim, Berisha u shoqërua nga deputetët Flamur Noka, Gent Strazimiri, Edi Paloka, Oert Bylybashi, ndërkohë që ishin prezent dhe ish deputetët dhe kryetarët e Partisë Demokratike në Durrës si Ikli Cara e të tjerë.